hershëm për zbardhjen e këtij rasti. Vdekja tragjike e 4-vjeçarës në Gjakov ka vënë në lëvizje se cilin institucion në Kosovë. Pas policisë e prokurorisë për këtë rast hetim ka nisur edhe institucioni i avokatit të popullit. Vajza nga Gjakova vdiqë më 19 shkurt, derisa ishte dërguar në spital të Gjakovës në orët e vona të 16 shkurtit, por që familjarët e sëmiturës kanë akuzuar për neglijencë të mjekve. Avokati popullit ka thënë se me shqetësim ka përcjell lajmin e raportuar në media për vdekjen e 4-vjeçarës. Mbrojtja e jetës së fëmijës është detyrimi kryesor për çdo person, institucion apo organ tjetër. Marë parasysh ndjeshmërinë e rastit, avokati i popullit u bën thirrje institucioneve të ndërmarrin sa më parë veprimet e nevojshme sipas legjislacionit në fuqi. Me këtë rast, avokati i popullit në pajtim me rolin kushtetues dhe kompetencat e përgjegjësisë të përcaktuara me ligjin për avokatin e popullit do të zhvillojë hetimet lidhur me rastin dhe do të monitorojë atë nga afër dhe në vazhdimsi në mënyrë që të sigurojë se të gjitha institucionet përgjegjëse po i ndërmarrin masat e përcaktuara me ligj. Derisa hetime dhe veprime të menjëhershme ka kërkuar edhe koalicioni organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve. Kjo ngjarje pa precedent ngri pikpyetje serioze për përmbushjen e përgjegjësive njerëzore, mjekësore dhe etike të profesionistëve të kujdesit shëndetësor. Sipas raportimeve dhe dyshimeve të ngritura nga prindrit e vajzës, të cilat janë transmetuar në media, e ndjera dyshohet se ka pësuar një sol nga dy fëmijë të tjerë, duke u goditur me forcë në pjesën e shpinës dhe gjoksit, gjë që ka çuar edhe në rrëzimin e saj në rrugë. Kumfi ka bërthirje që institucionet përgjegjëse të trajtojnë me prioritet absolut rastin dhe të marrin veprime të menjëhershme. Por ky rast ka nxitur reagime të shumta të qytetarëve dhe të pjesëtarëve të shoqërisë civile, duke kërkuar veprime të menjëhershme hetimore. Vajza e vogël raportohet të jetë pjesëtare e një komuniteti etnikisht të marginalizuar, e cila ju nënshtruar një sulmi të dhunshëm duke marrë lëndime që kërkonin kujdes mjekësor të menjëhershëm dhe të kujdesshëm. Fatkeqësisht pretendimet sugjerojnë se përgjigja mjekësore që ajo kishte marrë ishte shumë jo adekuate, duke ngritur pyetje në lidhje me faktorë si diskriminimi etnik dhe sa ka luajtur rol kjo në nivelin e kujdesit të dhënë. Këto organizata kanë thënë se pretendimet sugjerojnë se trajtimi i sëmitrës nuk është bërë në një mënyrë profesionale. Jemi thellësisht të tronditur dhe të shqetësuar nga ngjarja tragjike e fundit në Gjakov, ku një vajzë e re 4-vjeçare humbi jetën në rrethana që sugjerojnë një neglijencë të rënd mjekësore dhe diskriminim të mundshëm. Kjo ngjarje e rënd nuk ka lënë vetëm një familje me dhimbje të papërballueshme, por ka ngritur edhe shqetësime serioze në lidhje me standardet e praktikës mjekësore dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në shoqërinë tonë. Për rastin e 4-vjeçarës ka pasur edhe reagime të shumta, duke akuzuar spitalin për neglijencë dhe duke kërkuar hetime të shpejta e transparente. Banka Qendrore e Kosovës ka reaguar pas dërgimit të rregullorës së re në gjykatën kushtetuese.